Arditpun në kampin socialist, duke sigur gjërat aty janë më të qarta, më të qeta, Zoti Rama ka njësur fushatën, ka prezentuar disa nga kandidatët, i ka rikonfirmuar disa nga kandidatët për bashkit që janë kryetarë aktual të bashkive. Po her pas here dalin lajme, sikur edhe në partinë socialiste nuk janë mirë punët, sikur edhe aty ka konflikte të brëndshme, po që nuk arrin të dalin deri në sipërfaqe. Shiko, pushteti Renalo t'jep një farë komoditeti për të, që edhe kur nuk je qetë, të paraqitesh sikur je qetë. Dhe këtë luks Partia Socialiste e drejtuar nga Zoti Rama sigurisht e ka, pasi në qeshorin e këtij viti bën plot 10 vjet në drejtimin e vendit, ka edhe gati 4 vite që drejton pothuajse të gjitha bashkitë e vendit, pra ka një pushtet shumë të madh dhe arrin ti amortizoje edhe ato përplasje apo krisje të vogla që mund të ketë si brenda kabinetit ashtu edhe brenda partisë.